Jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit Sport Show, jemi drejt për së drejti në Klan Kosova. Sikur më parë, një kontingjent gazetarësh nga Kosova do të nisën për Çeki, për ta përcjell për balljen Çeki-Kosovë. Në atë autobus kisha pas shef shumë me qenë edhe on. Emanueli do të jeta, do të shkosh me autobus, a po besoj që po. Në përtokë apo në përhava? Po besoj që në përtokë. Më mirë në përtokë. Përtokë me këmbë tokë. E për gazetarët që do të nisen nga Prishtina me autobus në numër të madh për qenë atje, do të flasim sonte me dy personalitete gazetarë të cilët njëherit janë të inkuadruar edhe në shoqatin e gazetarëve sportiv të Kosovës. Do të jemi sonte me kryetarin Edmond Thaçi dhe me sekretarin Artan Muaxhiri. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, kolegë. Në autobus me gazetarë si asë njërë më parë, po besoj pesha më në vetëm. Një autobus edhe gjysë aeroplani. Po sigurisht është... Që patë shumë gazetarë kemi, a? E cilë t'jënë që dhe që po shkojnë me aeroplan? Se po duhet dhe unë me aeroplan. Jo, nuk ka vend. Nuk ka vend. Po është interesant dhe the dhe pesha e lojës duke marë për asyushja. Është jetike për Kosovën. Apo kualifikohet apo jo në kampionat evropian, edhe pse ne nuk po mendojmë Anglinë që do ta kemi me 17 nëntor. Megjithatë, ja kemi kaluar dhe Budapestit, kur është pranuar Kosova në UEFA në maj të vitit 2016, atëherë kanë qenë 27 gazetarë, kurse tash janë të akredituar 40. Do thotë 40 gazetarë do të jenë në Çeki, në Pëllxen, 34 do thotë i kemi të konfirmuar në listë. Plus edhe digitalbi do të thotë janë edhe ata një 5-6 veta që do të ullëtojnë me ekspeditën e futbolistëve të kombëtarës, do të thotë do të jemi diku rreth 40 gazetarë të cilët do të apushtojmë nëse mund të themi kështu Pëllxenin, edhe pse s'kemi shumë bileta për stadium, megjithatë i kemi tash vendet e caktuara për gazetarë të cilët do të japin kontributin e tyre. Është një satisfakcion me që Çekia nëse për asgjë tjetër, do të ketë mundësi që të pushtohet edhe nga gazetari që do të jetë edhe një presion më i madh. Por ta duke marrë parasysh që pesha e lojës është apo kualifikohemi ne apo Republika Çeki. Artan, do të jesh në Çeki? Jo, unë nuk do të jetë sepse është dashur që nga shoqata të ndahemi në dy tabore, një tabor që do të shkoj për ta mbështetur kombëtarën dhe tjetri që do ta ketë një sfidë jo të lehtë edhe këtu sepse siç e dini një ditë pas ndeshjes në Çeki të kombëtarës, neve për herë të parë shoqatën dhe komunitetin e gazetarëve sportiv na viziton një personalitet, vije komentatori më i njohur i radios nga BBC, i cili do të mbajë një seminar për komentimin, për gazetarinë sportive, për trendin e zhvillimit të gazetarisë sportive në Britaninë e Madhe, por edhe në Evropën Perëndimore dhe në të njëjtën kohë. Kjo kërkon energji shtesë. Unë e di që udhëtimi me autobus dikush 17 orë do t'i kenë edhe Manueli së bashku me urimin që do t'jen nga Klani. Dhe është e pamundur që t'arrijet fizikisht, edhe si kur t'u thoni me aeroplan t'arrinim nesër në mesdit të nesër me që t'jemi këtu me për seminari. Po, pjesa tjetër e shoqatës, unë së bashku me Jonin e të tjerët do t'jemi këtu në Kosovë. Kemi pranuar këtë sakrificë vetëm e vetëm për komunitetin e gazetarëve. Jo pa shaka. Megjithatë do t'i kurseni lajmet për kombëtarën e Kosovës. Patjetër ne i kemi përfaqësuesit atje dhe është krijuar një qasje pak më ndryshe tash kur bëhet fjalë për kombëtarën, për përkrahjen e kombëtarës, askush nuk flet për ekskluzivitet. Gjithë kontribuojnë që lajmet për kombëtarën të bëjnë bujë, të shkojnë me atë misionin që kemi tonë për bashkët, ta rrim qëllimin, edhe kjo është e mira, sepse nëse unë e kam një deklaratë të Shaland, ose dikush tjetër, se kemë probleme e shpërndojmë. E shpërndojmë dhe e këmbim në favor dhe në drejtim të klimës e mirë që është tashmë për kombëtarën të ruajmë edhe ne me matë që sa në atakon, edhe sa mundemi si gazetarë sportiv të kontribuojmë në këtë. Unë uroj që klima tjetë e mirë, ata gazetarë, si sta edhe Edi, një grup prej 34 vetash do të jenë në Çeki në Pëllxen, por mos të harrojmë se neve në adresë shoqatës tonë nuk janë vetë gazetarët nga Kosova që janë paraqitur për të akredituar. Kemi një rast, një gazetar me origjinë nga Kosova që është pjesë e mediumeve dhe i shoqatës gjermane, kanë hezituar fillimisht çekët që ta akreditojnë. Ai ka kërkuar ndihmën tonë që t'ja mundësojmë hyrjen. Është Errol Popova, një fotograf reporter i njohur, shumë i njohur.
ka qëndruar afër më herët Luan Krasnicit e Azi Krasnicit dhe e rolli tashëm vjen mirë që e ka marrë kreditin. Në Bodo Kyç edhe Pesha po bën. Po, te skuadra Magdeburgut atje kontribon dhe më vjen mirë që edhe rolli e ka marrë në ëndër gati një mision të vetin personal që më e përcjell një entuziazëm që nuk është vetëm në Kosovë, po përshihet që te profesionist e lamit saktuara Kosova ka arritur që ta dërgoj këtë entuziazëm kudo në Evropë. Në Gjermani atje, jam i sigur që edhe në Çeki kemi shumë njerëz edhe atje tifoz do të ketë shumë. Sa i ka dhënë publicitet gazetaria sportive kësaj ndeshje? Shumë. Shumë i ka dhënë publicitet për ata dhe jemi, do thotë. E kemi kontarje, ka një përkraje të madhe jo vetëm nga shikus, por edhe nga gazetaria me që edhe ne. Po e japim atë kontributin tonë, po e jetojmë një ëndër për vetëm tri vite jetë të kontarës, që është pranuar në organizma ndërkombëtare dhe para mendoni nëse në poshtë me Republikën Çeke do thotë me një barazim me Anglinë kualifikohemi në kampionat evropian. Plus e kemi edhe një mundësi tjetër në mars. Edhe kjo ka bërë që krahas asaj historie suksese nëse mund të them për kombëtarën, për tifozët, dardanët, për tifozët më të mrekullueshëm botë që kemi, edhe gazetaria sportive do thotë po jep një kontribut të madh në sensibilizimin e opinionit botëror. Se si përkrahet një kombëtare. Ne me Artanin kemi qenë edhe në Hungari, në atë sesionin e 8 të Asociacionit Gazetarëve Sportiv të Evropës Juglindore. Edhe e kemi kriju një, nëse mund të themi kështu, një mini kinema atje në Hungari, për me përsjellë lojën kundër malit të zi. Do thotë kemi qenë diku një 3-40 veta që e kemi përsjellë edhe të gjithë para lojës atë që ju do të fitoni. Do thotë, ka bërë bujë, sidomos edhe në mediat të ndërkombëtare. Ishte rast interesant, gazetari L'Equipe, francez e pyeta pse ka në Kosovë. Tha, kur e keni shënuar tre gola anglisë, krejt Franca ka kthy kuvën nga ju. Kjo është arsye pse kemi marrë. Do thotë, ka pas shumë tillë që edhe për shkak të humbjes, kanë marrë më shumë se ndoshta për shkak të fitores kundër malit zi, se shumë më shumë publicitet është t'ja shënë është regullë anglisë, se ta më poshë është marë nëzikë, kjo është e kuptushme. Nuk e themi ne, është thënë edhe ma njerë. Storia ma e suksesme e këti vendi, e këti shtetit ri, është sporti. Dhe pa dyshim, këta kemi të regu edhe në sportet individuale, tashmë vje mirë që po thetë ajo tabuja që jo veç në sportet individuale, por në sportet ekipore, sepse individet e bëjnë edhe ekipin e bëjnë edhe klubin. Dhe sukseset nuk më na mungojnë asë në futbol më herët, edhe kalimi para kualifikimeve nga kombëtarja basketbolit edhe na ata na bën krenar. Do të ndërlidhesh aty kur tha Edi që edhe ne gazetarët jemi prej gjakut edhe prej mizit, edhe nuk është lehtë çdo përballje, çdo komentim, pavarësisht që jemi në detyrë të angazhuar përballjet e Kosovës, asnjëherë nuk mund të kalojnë pa emocione. Nuk është mirë me kalu pa emocion. Jo, dolin ndoshta edhe për tepër personalizmit. Sidomos komentatorve, në rasti kur përfaqësohet shteti absolutisht, ju lejohet unë ndeshën basketbolit e kam komentuar në këmpë. Edhe nga qasti në qast, prisja kur e këpus mikrofonin. Se më duke sa kanë vrapu ata në parketë dhe unë komezë në tavolinën e komentimit. Kjo është emocioni që ta jep kontarja e Kosovës. Edhe unë besoj, jam shumë i bindur që këtë emocion këtë kolekt që e kanë tjerë zakonë. Asni komentit në Malinda Klementit nuk e bëj ullë. Dhe të thotë, nuk ka mundësi me nëjtë ullë në gjatë në momente. Po t'i bodjen me marë medalje shpesh, medalje t'ullë nuk merën. Jo, asë njerë. Absolutisht. Sigurisht, për të ndëllidhur me ata që ka tha ma herët, se fanatizmi që e kemi ne si shoqëri, është e pa imaginueshme që të mos depërtoj edhe të mos te kaloj atë pragun e profesionalizmit, që ndoshta të bëjmë edhe levizje më pak profesionale, kur jemi të angazhuar si profesionist në lami të caktuar në këtë rast në komentim. Dhe entuziazmi që është, sidomos në këto dy ndeshje, edhe unë zdua të mendoj për Marsin, edhe mendoj që kemi shpresa, kemi shumë gjasa, jo për të tingluar shumë optimist, po realisht i kemi gjasa, gjithë ka varet për nesh. Ka pas të atil që kanë mendu që Kosovë ka akuma mina, me gjithë se thuet se mund ketë, por jo në Prishtinë, jo në këto qytetet. Edhe ka pas një qasje interesante të tifozve çek që i kam taku në Prishtinë ndeshjen e parë. Jo vetëm tifoz, por edhe gazetarët nga Moldavia. Tha ne do të vim Kosovë, por a ka pos bloqet këforit. Edhe si për shakot është po qdo 5 km i kemi,
po te i kalon ato, do të ata e ka një paragjykim se në Kosovë ka pas bloqe, i kontrolon si këfori. Si kërëjnë të paragjykim? Po mirë, ata e kanë atë opinionin e tyre, do të informohen prej medjave. Njësë dhe njështë tjetër? Po sigurisht, prej medjave do të që në Kosovë, do të të akoma është nën protektorat Kosova, është këfori, është unë miku. Është edhe tendencioze, mediat caktuara, mos haro që Kosovë nuk e japin Prishtinën pamin e të rinjve duke shqititur në shesh, ose pamin avangarde që e prezentojnë të rinjët e Kosovës, japin pamin të konflikteve, personalisht ekipi para dy viteve, ku ishte një ekip spanjol për të realizuar për Olympic Channel dokumentarin për Majlinda Kelmendin, njëtë në gjema kam bërë, Artan, na dërgo vetëm në zonat ku nuk ka zonat të krizës, zonat të konfliktit. Mirë po, kur janë larguar me përshtype komplet tjera, dhe kjo është roli ambasadori që po bën sporti, edhe unë mendoj që këtë rol duhet ta kemi edhe ne si individ, kudo që përfaqësojmë Kosovën, qoftë si gazetar, qoftë si sportist, qoftë si krer të federatave, dhe mos t'ja lëmë vetëm zyreve diplomatike ku i ka Kosova, edhe ku ndoshta në vende ku nuk i ka, që ta kryejnë këtë punë. Po, këtë paragjykim do t'ja largojmë këtyre gazetarëve, sidomos kjo pjesa e Evropës Jugëlindore do thot prej Hungarisë deri në Greqi, para më doni një Greqi në kaftu edhe zyrtarisht, po ashtu edhe Rumania që ti vizitojmë ata do thot si komunitet, si shoqat e gazetarëve, e po ashtu kemi kërku që... Do t'a bani një gjithë t'il? Pa tjetër, okay. Pa tjetër, është e domosdoshme. Në vitin 2021 kemi kërkuar që Kosova të ketë një koqire e sesionit 10 jubilar që ta organizojmë Kosovë. Do thot, Kongresin e Asociacionit të Gazetarëve të Evropës Jugëlindore. Edhe gjithë ata gazetarë, gjithë ato media, janë dikur rreth 150 gazetarë, me që do zhvillohet edhe turnej futbolli për 2 ditë, të vinë dhe ta vizitojnë Kosovën. 2021? 2021, kemi kërkuar, me që vitin arshëm do të bëhet në Budvë, si vjet ka qenë në Shiofok, të Hungarisë, Budva do të jetë vitin arshëm, kurse ne kemi kërkuar në vitin 2021. Ta shohin e realitetin e ri, ta shohin e realitet që Kosova nuk është ajo është si prezentohet. Është aprovuar kërkesa juaj apo don ku që të aprovohet? Zyrtarisht jo, parimisht po. Parimisht ka kalu. E kam pritur. Sepse është për ta shtuar edin këtu, deri tash sesioni kongresi i Asociacionit të Evropës Jugëlindore nuk ka praktikuar që të mendoj që ka do të bëj pas 2 viteve. Asnjëherë s'e ka praktikuar. Dhe kur erdhi oferta jonë që pas 2 viteve ne ta bëjmë, ishte një ofertë e pjekur sepse edhe ne e dinim që në 2020-ën nuk mund të konkuronim me Malazezët, po edhe ne s'do të mund të përgatitëshim që të lënim shembull të mirë në organizimin e saj. Prandaj 2021-ta e mendua me Edin, thamë është vit jubilar, të godasim mirë dhe të sjellim për ta prekur realitetin, sepse unë nuk i di, shumicën e federatave njohim realitetin. Ne duhet ta praktikojmë turizmin sportiv që ta bëjmë këtu, të sjellim vendet këtu, jo vetëm të marrim pjesë në gara të ndryshme, sepse ashtu thyen iluzionet që vendet tjera, shtetet tjera, komisit tjera i kanë për Kosovën. Po, 150 gazetarë, nëse vinë 2021 në Kosovë, do t'jenë të pak të 150 fjalë për Kosovën që do të shkruan. Dhe kjo është lobimi që do të bëhet për Kosovën. Pikërisht, duke nisur nga Çekia, Hungaria, e të bosh deri te Grecia që ka abstenuar në rastin e pranimit të shoqatës së gazetarëve, po tash kishte çështje krejt tjetër, kur e ka pa Kosovën, ishin ndër të parët që na than e janë në Athinë dhe na vizitonin zyrtarisht. Kjo është mirë, ndryshim i vogël, ndryshim i parë, po ka akoma punë për të bërë, bordi i ri është vetë një muaj e gjysëm dhe do të mundohemi që komuniteti gazetarëve, jo vetë këtë shkuarje në Çeki, sepse çështja e vizave nuk është që e prekupon vetëm komunitetin e gazetarëve, po është problem i gjithë shoqërisë në Kosovë. Dhe ne jemi përballur me probleme të aplikimit për vizave çeke. Disa për gazetarëve fatmirësisht edhe ju nuk e keni patur këtë problem dhe u është mundësuar ardhja më një herë. Po të tjerët, një grup e 17 vetave është dashur që të aplikojnë. Tek nesër i marrin në orën 9 mëngjesit vizat. Pastaj duhet mendojnë për po nesër i marrin. Okej. Okay. Do të jenë viza shumë të shkurtra, se është në grup, flitet për viza, të rrëdhënia fat 5 ditë, 7 ditë që i marrim. Po tash jemi duke e vazhduar edhe një sëri të takimeve pas ambasadës Zvicrës, javën tjetër më njerë pas ndeshjes me Anglinë, kemi na pret ambasada me datën 18 ambasada Norvegjisë dhe me të 19 ambasada Holandës, i falenderoj publikisht dy ambasadorët që kanë shprehur gatishmëri, ne i kemi quar kërkesat 7 ambasadave në Kosovë për takim,
me qëllim që të lehtësohet puna e gazetarëve. Cilat janë ambasada tjera përveç këtyre që i përmendët? Ambasada e Zvicrës na ka pranuar, siç mund të shihet në foto, ambasada e Norvegjisë dhe Holandës vetëm e kanë bërë këtë, po presim përgjigje nga ambasada e Hungarisë. Me datën 29 tetor na është planifikuar që pas 29 tetorit ambasadori do të jetë në dispozicion. Ambasadori britanik ka kërkuar falje që s'mundet shpejt të na Nicholas Abbott që të na takoj, por së shpejti do të mundohet muaj të ashëm ta realizoj takimin, ne e kuptojmë, dhe ambasada e Kroacisë dhe e Hungarisë. Hungarezët dhe kroatët janë kanë rol shumë të rëndësishëm. Hungarezët e kanë shoqatën e gazetarëve 110 vjet të vjetër. E festuan tash 110 vjetorin. Dhe tash ne po përpiqemi që përmes këtyre ambasadave, jo vetëm për viza, nuk është vetëm tema e diskutimit të vizave, ne do të mundësojmë gazetarëve që të udhtojnë, ta shohin praktikat si funksionon gazetaria sportive, ata që nuk e kanë patur këtë shembull, dhe ta bëjmë më të mirën që gazetarët të shohin edhe praktika jashtë Ballkanit nga vende të tjera. Dhe natyrisht lehtësi me pak privilegj për aplikim për viza. Edhe cili është disponimi i drejtuesve të federatave kur i takoni? Është një disponim i mirë, është një risi, edhe pse e kemi vazhduar atë traditën edhe nga bordi kaluar që të kemi bashkëpunim të mirë, bashkëpunim në atë kuptimin profesional me gjitha federatave. E kemi nisë me federatën e futbolit, vazhduam me komitetin olimpik, vizituam federatën e volejbolit, ping-pongut, gjitha ta basketbolit, edhe nga të gjithë kemi kërkuar që të fuqizohet roli i ndërsjellë, edhe i shoqatës, edhe i federatave. Kemi kërkuar nga të gjitha federatat sportive që të kenë disponim të mirë që të ketë sa më shumë gazetarë të sportit, sidomos kur luan kombëtarja ose ekipet në ndeshje ndërkombëtare, që të kenë me vete. Me që në të kaluarën kemi pas edhe vërejtjen nga federata e karates, pse gazetarët nuk kanë shumë informacione për karate, për shembull në një kampionat botëror që mbahet në Madrid. Kur atje s'ka qenë asnjë gazetar. Do thotë ndryshe është kur është gazetari në vendin e ngjarjes edhe. Si ka prit këto kërkesa? Të gjithë shumë mirë. Edhe frutet e saj do dalin shumë shpejt. Qysh nesër do të mundohemi që të nënshkruajmë memorandumin e parë me Federatën e Basketbollit të Kosovës. Më herët kemi memorandum bashkëpunimi edhe me Fakultetin e Kulturës, Edukimit Fizik dhe Sportit që do ta vazhdojmë edhe më tutje. Po ashtu do të mundohemi edhe me Federatën e Futbollit. Ta kemi një memorandum bashkëpunimi, kemi një bashkëpunim shumë të mirë edhe me FFK-n, me që na lidh, do të thotë edhe profesioni edhe padyshim është sporti më popullor edhe me ta do të kemi një bashkëpunim, edhe në letër ta kemi atë zyrtarizim që mos kemi probleme për shkak si të kaluarën të ketë pa gazetar, por të jetë sikur se tash. Çfarë rëndësie ka ardha e John Murray në Kosovë? Është një rendor komentator më një. Sidomos për neve që punojmë në radio ne e njohim mjaft mirë një John Murray i cili është legjende gazetarisë radiofonike në Angli. Është një përvojë e mirë se si një gazetar i ri çfarë sporti duhet ta merr në mënyrë që të orientohet nga radiotransmetimi. Unë konsideroj jo vetëm se punoj në radio, por konsideroj që është një prej zhanreve më të vështira për ta transmetuar një ndeshje. Me që nuk shihet. Duhet me vizatu me fjalë. Duhet me vizatu me fjalë edhe nuk është e lehtë. Edhe ai do të cila ishte data më fal 15 nëntor. 15 nëntor do të jetë dita e premte. Nuk kemi pas ndeshjes me Cekin. Si jam këtu. Dita e premte. Edhe është shumë e mirë, domethënë një përvojë e mirë të mësojmë. Se këtë keni organizuar për gjithë ata që nuk kanë pas mundësi me shkum Çeki edhe me u ngushtu një pak fort. Në fakt ishte imponuar pak prej vetë zotit Murray. Ne e kemi gjetur do falëndërua edhe kolegun Arben Berisha që ka patur një kontakt me hershëm me zotin Murray dhe është një grup i gazetarëve nga BBC që do të vinë, mesin e tyre është edhe John Murray. Kur morën vesh që do të vinë për ta përcjellur ndeshjen Kosovë-Angli, një grup i gazetarëve të BBC-së, ne shfrytëzuam rastin që pse të mos përfitojmë edhe të afrohemi si komunitet. Gazetaria britanike dhe gazetaria amerikane janë dy shembujt më të mirë të gazetarisë sportive në gjithë botën, jo vetëm në Evropë. Sidomos kjo britanike.
panika është vetëm shikoni website-in e tyre si funksionon dhe mjafton që të jesh shembull për ta ndjekur website-in e tyre dhe si duhet të organizohet. John Murray, jo vetëm për komentimin në Radio Gazetari, Radio Komentim, po unë mendoj që ne ju kemi lënë të hapura edhe opsionet oficerëve të medjave, media officers që janë në për federatat të ndryshme apo edhe në Komitetin Olimpik që të jenë pjesë e këtij seminari, sepse John Murray do të flasë edhe për bashkëpunimin në raportin institucione sportive, gazetarë sportiv, në të njëjtën kohë do të flasë edhe për gazetarët të cilët kanë vendosur t'i bëjnë hapat e parë në gazetari edhe ku duhet t'ja nisin, si sta edhi, cili është prej sporteve ku preferohet në fillim të fillohet me komentim. Mund të mos shkosh në gjimnastik me njëherë, ose në parterë, në trampolin, terminologji që janë shumë pak familjare me ne, po cilat sporte ai vetë nga perspektiva ati me një karierë. Nga vitin 98, John Murray është pjesë e BBC-s në Londër, në qendër në Londër, dhe tash është senior commentator, do të thotë është komentatori kryesor i Radio BBC 5, që duhet respektuar. Me gjitha të artan, kur vjen Gjoni këtu, firni dhe jep disa leksione si me komentu volejbol, se zbesoj që ka hyja janë. Ka volejboli, po. Vje mirë që kemi edhe femna, se drejtash jem di i vëtmuar, sarë që volejboli apo handboli, se kam luitur handbolin edhe vetë, po vje mirë që edhe femrat po kyqen. Dhe pikesh një pripire te si të tema. A këtë dëgju? Jo, s'kam pas rast ta dëgjoj, sepse... Se pas ke blia lartë më ushëm? Pa ta që e preferojnë s'pari komentimin, dhe t'ja nisin me femra. Jo me që në futbol dhe thot ku ka ndoshtë anaj, ose në boks. Nuk e di pse veç... A një boksi, së për qenë për shambull mu. Futbol e sporti me iletë për të komentuar, për mendimin tam. Sportet tjera, unë kam provuar në 2016-ën, 2015-16 judon, kër Majlinda mori medalin e artë në Rio dhe kër japim provimin gazetarët në disa sporte më pak të preferuar apo familjarë. Këtë pjesën për Aljo Emanuelit, se qaq mirja ka marrë dorën, sa për duket medaljit ka njerë po vinë edhe për shkak të komentimeve të Emanuelit. Bili triton ku ka pëm propozën nga njerë me ndru pozitat, po s'pe pranoj, ka refuzoj. Pak shako. Okej, flasim edhe për Burematipi, turneu Burematipi, në Kosovë është paralajmëruar të organizuat, a dijen detajet kryesore të këtij organizimi? Po, Burematipi do të vërtet Burematipi dhe çmimi i Alishala e ceremonia. Alishala, po. Gala mbrëmja që do të jenë për një ditë, do të jetë më 31 janar të vitit 2020. Arsyeja pse e kemi shtyr do thot për janar, me që janë ato festat e fund vitit, do thot janë pastaj edhe ato krishtlindjet ortodokse kështu. Ne kemi menduar se ti kemi edhe mysafir nga Shqipëria, që tashmë veç e kanë konfirmuar ardhen edhe nga Maqedonia, kolegët tanë të sportit, kryesisht ata shqiptarë, që do të vinë dhe do të bëjnë edhe më madhështore këtë aktivitet. Do të jenë edhe si vjet 8 ekipe, sikur se edhe vitin e kaluar FC Prishtina si Niko Qire, do thotë kur zakonisht e nisim me homazhe tek varrezat e të dy doajenve, do të jetë Komiteti Olimpik, dy ekipe të gazetarëve, edhe si vjet do të kemi në Pallatin e Rinisë të Sporteve në Prishtinë turneu Burematipi, e kanë paralajmëruar edhe në personalitete të tjera, me që dihet edhe për ata gazetarë të rinj të cilët nuk e kanë njohur të ndjerin Burematipi, ai ka qenë gazetar i të përditshme Seri Lindja, ka qenë ish futbollist i Prishtinës, pastaj trajner, edhe vërtet e meriton një respekt të tillë. Në mbrëmje do të jetë ceremonia Alishala, ku bë sublimimi i gjithë ato arriturave në gazetarinë sportive për gjatë një viti. Shpëndarja e çmimeve. Çmimet për radio dhe televizion, do të thotë kronika më e mirë radio televizive. Ju kemi shmonë nga soj cili është gazetari më i mirë. Për shkak se... Dhe një minutë i kemë kohë. Nuk dihet cili është gazetari më i mirë, ndoshta me një kronik, aty për aty do të thotë fiton çmimin Bovaki që ti për një vjet ke punuar dhe ai të mund. Do thotë i kemi shmangë, se do të jetë kronika televizive, radio televizive, fotografia më e mirë, edhe do të kemi po ashtu edhe çmime të tjera që do të jetë në befasi sigurisht. Po ashtu do të jetë edhe çmimi Young Reporters për gazetarët e rinjë të cilët ja ka njës tash të merën me gazetari dhe një motivim për ta. Faleminderit shumë, Edi. Artan, faleminderit shumë. Faleminderit juve për kohën.
Mos harroni që edhe klani nga komuniteti i gazetarëve sportiv mund të profitoj, sepse shkurt dua të them se pas marrëveshjes që kemi arritur edhe me shoqatën e gazetarëve në Kroaci, ne kemi mundësuar që pavarësisht cila ngjarje mbahet në Kroaci, ata janë në gjendje që të realizojnë edhe t'ju ofrojnë studiot e tyre po qëllove në Kroaci, në Zagreb, keni ngjarje diçka, keni në dispozicion edhe studiot që të lidhesh direkt si edhe ta realizosh bisedën në Shqip, sikur të ishe në studiot e klanit. Prandaj secili medium mund të profitojë nga kjo. Faleminderit shumë. Po shihet që një punë pak më ndryshe dhe shumë serioze është duke u bërë në SHGSK. Unë ju përgëzoj. Shumë rezultate në pak jo. Po mundohemi. Okej. Po ndjesë shumë juve, më çën më afër. Faleminderit shumë. Shikuzve, po ju falenderoj që qëndruat me ne edhe po shpresoj që... Si kur deshte me thonë, hajo. Deshte me thonë, po shpresoj që të dielën e ardhshme, kur të kemi emisionin, do të jemi veç se të kualifikum kampionat evropian. Nuk e di që kam e shku kje jo ndorët zotit, edhe ata tanë ma erët kemi mu shkisha dhe gjamiat këtë javë me lutë zotin më nëndimu me Qekin edhe Anglin, si dhe qofte jë mbetë të djemve me shkëllqy në Qeki, edhe ta presim densisht Anglin këtu pse ju të amposhtë mëse të barazojmë një që të kualifikojmë me shpresojmë kualifikim, për mbirit që në ndohet që të qemi sërish javën tjetë. Me urimet për... Përfaqësuesin e Kosovës ne mbyllim këtë edicion. Sporti në Klan Kosova është adresa ku ju mund gjeni më shumë sport në rrjetin social Facebook. Deri të dielën tjetër, gjithë mirat. Natën e mirë.